Temperatur, kole të vjela janë simptomat me të cilat u paraqeten fëmijët në klinikën e pediatrisë në ÇGUK, e të cilat u evidentuan si raste të prekura me COVID-19. Afërdita Selmanaj, pediatre, thot se ata po trajtohen nga stafi kësaj klinike si pas udhëzimeve, ndërsa gjendja e tyre është e qëndrueshme. Në klinikën e pediatrisë janë duke u trajtuar aktualisht 4 fëmijë, kanë ardhë me temperaturë, me kolitje, mirë po për momentin gjendja tyre është stabile. Çfarë mosha kryesisht janë? 4, prej 1 vjet deri 4 vjet. Ndërkohë, institucionet shëndetësore në vend brenda pak ditë shpritet të fillojnë vaksinimin e fëmijëve me dozat pediatrike. Nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike, bëjnë me dije se vaksinat janë të gatshme, sikur edhe stafi i cili është trajnuar për t'i aplikuar këto doza specifike. Po bëhen përgatitje që të fillohet edhe me vaksinimin e grup moshave të reja, përkatësisht fëmijëve të moshës prej 5 deri në 19 vjeç me doza të vaksinës kundër COVID, por që janë doza pediatrike. Ndërkohë, në 24 orët e fundit në Kosovë janë regjistruar edhe 110 raste të reja nga 344 testime, të cilat çojnë numrin në mbi 2000 raste aktive në vend.